Qeveria ka publikuar strategjin që do të ndishet për ndryshimin e rregullave në dhënien e koncesioneve dhe projekteve me formulën partneritet publik-privat. Në dokument thua se gjithçka do të realizohet përmes aplikimit të inteligjencës artificiale, duke filluar nga kryerja e vlerësimit për plotësimin e kritereve. E gjithë procedura do të jetë me teknologji të avancuar. Projekti parashikohet të nisë në vitin aktual, duke vijuar deri në 2030. Por, inteligența artificiale nuk do të përdoret vetëm në fazën e aplikimit dhe përzgjedhjeve. Aplikimi parashikohet dhe në menaxhimin e kontratave nga autoritetet kontraktore dhe kontrollin e zbatimit të tyre. Përmes kësaj, siç thuhet në dokument, synohet të luftohet edhe korrupsioni. Sipas dokumentit, kryerja e vlerësimit automatik do të shmangte rrëshfetet dhe ndikimin e njeriut si faktor. Në dokumentin shoqërues thuhet se rishikimi i ligjit për koncesionet erdhi si nevoje për afrimit me direktivën e Bashkimit Evropian në kuadër të procesit screening. Strategjia bën përgjegjëse në zbatimin e këtij plani Ministrinë e Financave, Agjencinë e Trajtimit të Koncesioneve dhe Agjencinë e Prokurimit Publik.